3000 lajm zeka. Dikush i nisi mesazh Naimit, po se bëre ti, do ta bëj unë. Deri më tani dihet që personi i cili ka organizuar mirëngjarjen për vrasjen e Liridonës është bashkëshorti i saj Naim Murseli. Por në momentin e arrestimit ai nuk ka qenë shumë i vëmendshëm për të shirë gjitha bisedat në telefonin e tij dhe policia normalisht e ka zhbyrilluar të gjithë situatën, duke marrë provat që janë dashur e saj. Ndërkohë një mesazh që shihet në telefonin e tij është: "Nëse nuk e bën ti, do ta bëj unë." Kjo e ndërlekon akoma edhe më shumë të gjithë situatën, duke menduar edhe një herë tjetër se Naim mund të ketë qenë përfshirë në banda kriminale, të cilët jo vetëm që kanë qenë në bashkëpunim me njëri tjetrin, por Liridona mund të ketë mësuar shumë nga veprimet e tyre të palishme dhe gjërat të cilat jo vetëm që nuk bëhen e thuhen, por gjërat të cilat që nuk duhet të dihen përveç grupit. Prandaj mendohet që Liridona të ketë mësuar diçka më tepër dhe këtë mund ta përdorte kundrejt jo vetëm Naimit, që mund të përfshinte, por edhe personat e tjerë që janë të implikuar në këtë çështje. Prandaj, se të kush ka qenë personi që i ka truar këtë mesazh kërcënues Naim Murselit për të vrarë Liridonën, kjo ende nuk është zbardhur, por të shpresojmë që autorët e vërtetë dhe bashkëpunëtorët të merren të gjithë në pyetje dhe të burgosen.